Në fermën e vipave, çdo ditë që kalon shton tensionin dhe rrit intensitetin e lojës, ndërsa garuesit përballen me sfida të reja dhe dinamika gjithnjë më të forta. Marrja e drejtimit të punëve në fermë nga ylli, pas zgjedhjes së tij nga Ron i eliminuar i spektaklit të SH-s, ka sjellë reagime të ndryshme në radhët e fermerëve. Megjithatë, ylli është treguar i kujdesshëm duke ndarë detyrat në mënyrë të barabartë dhe të drejtë. Pavarësisht rivalitetit dhe dinamikës së lojës, qëllimi kryesor mbetet i pandryshuar. Vendimi i Big Bastës për të larguar Ronin ka sjellë jo vetëm ndryshim në rrjedhën e lojës, por edhe përplasje të forta mes tij dhe disa prej konkurrentëve. Kjo lëvizje i ka hapur gjithashtu rrugë një javë me buxhet të plotë për fermerët. Televotimi i hapur prej ditës së hënë për fermerin e preferuar ka trazuar jo pak ujërat, por cila do të jetë këtë herë formula e agait? Çfarë pushteti do të ketë në dorë zgjedhja e publikut? Zgjedhjet brenda fermës mes Frederikut dhe yllit kanë sjellë një përballje të fortë, ku dy konkurrentët kanë zhvilluar një fushatë aktive për të fituar mbështetjen e të tjerëve. Përballë kryeplak Albanos, ata shpalosën platformat dhe idetë për të udhëhequr fermën, ndërsa rezultati pritet të shpallet sonte në mbrëmje gjatë spektaklit. Nena, konkurrentja më e re që ju bashkua lojës mbrëmjen e së hënës, ka marrë kohën e nevojshme për të njohur me ambientin, bashkëletarët dhe përgjegjësitë që i takojnë brenda fermës. Sfidat dhe lojrat e organizuara nga Gai kanë gjallëruar ndjeshëm javën, duke krijuar një atmosferë dinamike dhe të paparashikueshme. Megjithatë, përtej sfidave, nuk ka munguar edhe energjia pozitive. E ndërsa ora 21 po afron, spektakli sotëm që transmetohet live në Vision Plus, si dhe në dy kanalet e dedikuara të platformës String, premton surpriza, formula të reja dhe sfida emocionuese.